Të dashur nxënës, mirë dita dhe mirë se po takohemi sërish në lëndën e gjuhës dhe letërsisë shqipe. Sot do të flasim për letërsinë botërore, diçka nga letërsia e romantizmit botëror, konkretisht për George Gordon Byronin. Dëgjim dhe shikim të këndshëm. Pra, të dashur nxënës, sot do të flasim për George Gordon Byronin, pra një prej shkrimtarëve të letërsisë e romantizmit botëror, është anglez dhe do të flasim për modelin e poetit. Zakonisht kur jemi të letërsia e romantizmit evropian, pra me poshtë ne mund të prezentojmë dy modelet e poetëve romantik. Kemi të dashur nxënës modelin e parë dhe modelin e dytë. Pra, George Gordon Byroni bën pjesë në modelin e dytë, pra në modelin e poetit energjik, dhe këto dy lloj poetëve do të thotë janë të veçantë në këtë periudhë letrare. Prandaj shtruhet pyetja se çfarë është modeli i poetit të parë, pra poetit romantik, dhe modeli i dytë. Kur jemi te modeli i parë, të dashur nxënës, romantizmi evropian i ka njohur këto dy lloj: poetin melankolik ose ndryshe poeti i dëshpëruar. Kush është ky poet dhe çfarë shkruan? Natyrisht, ky poet, pra i dëshpëruar, i vetmuar, izolohet në gjirin e natyrës, jeton larg njerëzve që se kuptojnë, pra që nuk e njohin. Prandaj ky poet, duke qenë se është i tipit vetmitar, vetmin e ti e quan mbretri, sepse kjo mbretri për te është një lloj lirie, për të kriju art, pra për të kriju poezi, për të kriju letësi. Prandaj, ky poet e shfrytëzon lirin, pra për të lëmuar formën dhe për të përsosur shprehjet. Pra, edhe njerë tham, ky jeton i vetmuar, po se izoluar në vetmi, por vetmija ti konsideruat mbretri, mbretri për të kriju liri, liri për të lëmuar formën dhe liri për të përsosur shprehjet. Natyrisht, edhe temat e këti lloj poeti përshtaten me temperamentin e tyre, pra ndjesi pesimiste, pra poeti melankolik, ndrysh është poet i dëshpëruar, ndrysh është poet pesimist, pra poet i cili, do thot, i mjafton, të cilit i mjafton vetë vetja ti dhe asë një tjetër për rreth. Pra ndaj, është mjeshtri për shkrimit, është i kultit të natyres që simbolizon harmonin universale. Për kundër poetit e parë melankolik, e kemi poetin e dytë, poetin energjik. Ky poet i kushtohet një çështje të madhe, një idealit lartë dhe një misioni historik. Lirinë e vet e vënë në shërbim të lirisë së popujve të tjerë, përcjell mesazhe humane, politike, shoqërore dhe filozofike. Prandaj, këta lloj të poetëve nuk e ndajnë fjalën nga vepra e tyre. Pra, binomi fjalë edhe vepër është jetik dhe është praktik në shkrimin dhe veprën e tyre. Janë aktiv këta shkrimtarë, përfaqësuesit kryesor të kësaj të këtij modeli janë Shelley, Victor Hugo, Lamartine dhe Rilinda Sitan, Derrida, Naimi, Samiu dhe shumë shkrimtarë të tjerë. Kujtani veprat e vëllezërve Frashëri, të cilët ishin do të thurura për çështjen kombëtare, për çështjen shqiptare. Prandaj Naimi, Derrida, pashtaj Sami Frashëri dhe rilindësit të tjerë tonë shqiptarë konsiderohet se bëjnë pjesë në modelin e poetëve energjik, pra ku vepra e tyre dhe fjala bashkjetojnë dhe ku liria e tyre do thotë është në shërbim të lirisë e popujve të tjerë dhe që veprat e tyre pra bartin mesazhet më, bartin ideale të mëdha. E, George Gordon Byroni dhe vepra e tij bëjnë pjesë do thotë në modelin e dytë të poetit, pra në modelin energjik, sepse George Gordon Byroni udhtoi dhe gjatë udhëtimeve të tij e krijoi një poem të madhe, Shtektimet e Childe Haroldit, dhe kjo poem e madhe do thotë fliste për luftën, për sakrificën, pra gjithçka do thotë ishte në shërbim të lirisë dhe të popujve të rrëmbruar. Të dashur nxënës, George Gordon Byroni ka lindur në vitin 1788 dhe ka vdekur në vitin 1824. Pra është aristokrat anglez, shpirt revolucionar, pra është një poet energjik, i cili do thotë lirinë e ka mbretëri, vihet në ballë të popujve të vegjël, të shtypur dhe është një djalosh energjik, është i trazuar, është i paqëndrueshëm, mirë po është një lloj miku besnik. Prandaj është poet i pashoq, i huveve lirike, epike dhe atyre satirike. Byroni pra konsiderohet poet i lirisë, pra liria me të është liria për të është vlera më e lartë, ushqen vullnetin e pamposhtur, pra të gjitha shpresat lidhen me lirinë, pra lidhen me elementin eksistencial të qenies së njeriut. Prandaj poetët romantik presnin me padurim
tashinin lirin të kurorzoj si një lloj mbretëresh në vendin e tyre. Prandaj, krijimtaria letrare e George Gordon Byronit njohu vetëm ngritje, pra vetëm gjitje dhe asnjëherë rënje. Vëllimi, muzikë, dhome, cikli, poemat e lindjes, poemat Don Juani, i burgosur i Shilonit dhe Child Haroldi. Me pas kemi edhe pjese dramatike, Manfredi, Kaini, Qieli dhe Toka, si dhe Serda Napoli, Marino, Faliero, dy foskaret e të tjera e të tjera. Por kjo është krimtaria e tij do të thotë që njohu vetëm ngritje dhe asnjëherë zbritje. I burgosur i Shilonit, pra është një poem liriko-epike, ku shkrihet natyrshëm, pra forma rrëfimtare dhe përjetim emocional, në qendër të veprës vendoset një hero jashtëzakonshëm, në një situatë jashtëzakonshme. Pra rrëfimi zhvillohet në veten e parë, pra on, për ta ftuar me pranë lexuesin, për ta bërë më emocional dhe më të besueshëm rrëfimin e tij. Prandaj heroi ndodhet i burgosur në qelinë e një kështjelle bashkë me pesë vëllezrit e tij, në të njëjtën qeli ku më parë kishte vdekur edhe i ati i tyre. Pra ata janë bashkë, por njëkohësisht edhe të vetmuar. I vetmi vend për t'i përhumbur dhimbjes për heroin është dritarja e vogël, prej nga vjen një erë lirie. Prandaj vepra i kushtohet heroit historik François Bonivarit, që ka jetuar pra në shekullin e 16. Ky hero është një Prometej kohës së re, i lidhur me shekurash, duke duruar heroikisht dhimbjen që vdekja i merr parasysh jetën e vëllezërve të tij. Prandaj George Byroni, pra siç përshin edhe në këtë skenë të dashur nxënës, vepra e tij njohin një admirim nga të gjitha kastat e romantikëve si Victor Hainea, pastaj Johan Vogan Forgete, Lermontovi, Leopardi, Victor Hugo dhe Musea. Pra, janë këta shkrimtarë që kanë admiru veprën e tij. Byronize, pra, në përmjet periudhës letrare, Byroni do të t'i ka dhonë edhe një drejtim letrar, kësaj pjese, pra, të identifikuar si Byronize, që do të fryma romantike të cilin e përhapi Byroni, jo vetëm në Angli, por dhe në botën. Prandaj vepra e tij gjallë interesin e shumë piktorëve të mëdhenj të asaj kohe si E. de la Croix, A. Sheferi, E. Liri dhe L. Jerome. Po ashtu vepra e tij u përhap në mënyrë të rrufeshme e mes përkthimeve të shumta të veprës së Byronit. Pra, çfarë është byronizmi? Pra byronizmi fryma romantike që përhapi Byroni. Kush është ky lloj byronizmi? Byroni krijoi një tip heroj karakteristik, vetmitar dhe melankolik, pra të dëshpëruar, kryelart dhe rebel të zvjerdhur nga shoqëria dhe mjedisi ti, disi të mistershem, por gjithmonë pasionant dhe të prirë për të shfaqur lartësin shpirtërore në vepra sublime. Inteligenca e lartë dhe vetit shpirtërore e veqojnë nga të tjerët duke bërë të mbyllët në një vetmi krenare. Prandaj, nga ndikimi dyfisht i Byronit dhe i rënve të ti, krijohet kështu një frymë veçantë romantike që u quajtë Byronizëm. Pra, çka do thot Byronizmi? Or Byronizmi është një ndikim i dyfisht që vjen nga Byroni dhe heronjet të tij do thot dhe kështu si bashkëdyzimi këtyre dy figurave përhapet ose krijohet fryma e veçantë romantike që u quajt Byronizëm. Të dashur nxënës, për detyrë shtëpie, leximi sistematik të lexohet poema Shtektimet e Child Haroldit, sepse e kemi, do të kemi këtë poem edhe në njësin e radhës. Andaj deri në njësin e radhës, ne shpresojmë që do të lexojmë këtë poem dhe së bashku do të diskutojmë dhe analizojmë në aspektin strukturor dhe atë stilistik. Të dashur nxënës, kaq kishim për jetën dhe veprën e George Gordon Byronit. Deri në njësin e radhës, ditën e mirë dhe mirëmbetshje.